Fir një morë një mjek. Fir një morë urgjensën. Vërën që telefon. Vërën që urgjensën telefon. Vërën urgjensën telefon. A jë mirë, zëtërë? Që ke? Që ndjenë? Jë mirë? A do të ndihmojmë ne? Do uj? A do uj? Të të ndihmojmë? Për që po pretë këtu? Veqë këtu. Veqë këtu. Veqë. Do uj të vishë? Në Mirë, që ullë në mirë, të nëse në dhëtë. Ju ndihmoj. Kam. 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 K